Duke marrë dëmirëqen që keni krijuar një llogari në Google, direkt në urlën e browserit shkruani sheet.new. Kjo do krijojë një spreadsheet të ri në Google Sheets ku jemi direkt gati të punojmë. Po krijoj 2 kolona imagjinare ku në njërin do vendosim fjalët shqip dhe në tjetrën do shfrytëzojmë në mënyrë automatike Google Translate që t'i përkthejë ato në anglisht. Po shkruaj disa fjalë rasësore shqip dhe në qelizën e parë të fjalëve në anglisht do shkruajmë një formulë. Për të krijuar një të tillë, vendosim shenjën e barazimit dhe Google na ofron sugjerime të funksioneve të gatshme që ka për çdo shkronjë që vjen më pas. Unë dua të Google Translate dhe ku shkruaj G-O, kemi Google Finance dhe atë Translate. E ul me shigjetën poshtë tastier dhe shtyp Enter. Si parametër të parë, funksioni na kërkon se ku është fjala origjinale që do përkthej. Me kursor po zgjedh fjalën e parë shqip dhe platforma shënon vendodhjen e asaj qelize me ngjyrë portokalli. Tani vendos presje dhe si parametër të dytë duhet të vendosim gjuhën origjinale. Ne kemi shqip, ndaj hapim thonjza dhe vendosim shkurtimin SQ. Sërish presje dhe si parametër të fundit duhet të zgjedhim gjuhën që do përkthehet fjala origjinale, ku unë po vendos EN për anglisht. Në fund mbyll klapën rrethore dhe i jap Enter. Pasi të ngarkohet rezultati, do shihni përkthimin e fjalës nga Google Translate. Nëse bët ndonjë gjë gabim te formula, atëherë mund ta ndryshoni te shiriti i vlerës së qelizës lart, pasi ta keni selektuar atë të durën. Për të ekzekutuar të njëjtën formulë dhe të qelizat e tjera, atëherë mjafton të tërheqim dorezën e mbushjes në cepin e djathtë poshtë në të gjitha qelizat që duam të aplikohet. Secila merr si qelizën e fjalës origjinale atë përkatësen dhe mbi të zbaton formulën. Nëse dorezën e çojmë dhe pak më poshtë, atëherë Google Sheets na thotë se nuk mund të përkthejë një qelizë ku nuk ka vlerë. Po ta plotësojmë tani me fjalën në shqip, përkthimi do bëhej automatikisht. Po shtoj një kolon të re ku dua përkthimet e fjalëve shqip në gjuhën italiane. Filloj formulën me shenjën e barazimit, përdor funksionin Google Translate dhe si argument të parë zgjedh qelizën me fjalën origjinale, e cila është në gjuhën shqip, ndaj vendos SQ si argument të dytë. Në argumentin e fundit përshkruaj IT si shkurtimi i gjuhës italiane dhe i jap Enter pasi mbyll klapën rrethore. Kur ngarkohet rezultati, do shihni përkthimin e dur. Po tërheq dorezën deri në fund të fjalëve që kam dhe vetëm për pak sekonda marr përkthimin e të gjithave. Po të shtoj një fjalë të re shqip në kolonën e parë, atëherë mjafton të tërheq te secila kolon dorezën për një qelizë dhe marr shumë shpejt rezultatin që dua. Tani provoni ju të shtoni edhe një kolon tjetër për një gjuhë çfarëdo. Nëse keni nevojë për ndihmë për shkurtimet e gjuhëve, atëherë hidhni një syk të diagramit ose shtypni linkun që kam vendosur në përshkrimin e videos. Dëgjohemi të radhës.